2 javë më parë, Ergyes Agasin e kanë rrafur shumë keq. E kanë shtruar në dru. Po, si pas qytetarit digital është dërguar në një spital privat. Por duhet dini që Ergyes Agasi mbrohet nga shteti. Nuk ekziston mandat ndërkombëtar arresti për Ergyes Agasin. Nuk ekziston. Kurse mandati në Shqipëri është i pavlerë sepse atë policia nuk e arreston. A i ka hequr ministra. Por këto janë zhvillimet për këte prestonome të Edi Rams, sepse në fakt Ergyesi është vetë Rama, të kuptohemi.